Hajde, po. Jo, po të bëj ty ti. Je, te pa. Jo. Hajde, bre, më lejk të fore, jo, këshon e jo, po, famën, po, po jo, thua, jo, por a he, se më intereson ti Po kemi. më bëndon ti dora mjesim ti jaftu në shkon java. Fol. Okej, mirë, ki që bjanisi. E kum lanë punën. Ti, tani? Tash, s'po di me vendos, a o mirë a keq kjo, s'po marr vesh. Është edhe. Është keq pak, në fakt, se unë kum punu e krejt, po kum mujt me kursy veç për një muj. Edhe më duhet sa ma shpejt me gjetë një punë tjetër, se për ndryshe. Po valla jo haj, shkepën që çuditesh. Pa mos më bo krejt. Mirë, mos po të logë. Po është edhe mirë, basre, se në anën tjetër, unë jam qike e re dhe po du me provu vetën në plot profesione, bre. Nuk po du me metë se si tezja jame. 50 vjet ka punu në gjykatë qarkut si daktilografe në Pejë. Si ka diplomu, bre, ka hi n'punë, si ka diplomu me njëherë. Edhe në fund dej sa u penzionu. Kur u penzionu, kolegja kam ble një orë, edhe deq. Unë po du me pas çka me kallëzu në jetë, me bo sene, po du me pas çka me kallëzu. Ti pas ke mërë, pas ke shka me kallzu, që to për tezën tonë veç e kallzu. Jo, bre, bas, po menoj, po du me punu, me provu ma shumë sene, me jetu, me udhtu, me. Nuk po du. Para menon në fund fundit, në jetë, po në fund të jetës ta, me thonë veç, Nora Kaçamaku lindi në Prishtinë, shkollën fillore dhe mesme e kreu në Prishtinë, edhe vdiq në Prishtinë. Ah, tash më mora vesh, tash më. Ti po dush me dekim pej, si tezja jote. Bas, si bre të më kuptu, edhe diçka kohëve të fundit, hiq si tu mujt mu lidh, të kanë hup valt. Çka po du me thonë, është po du me gjetë një punë që më përmbush, që e një që të. Për shembull çka? Çka për shembull? Nuk të kallëzoj pa më kallëzu, am për krah, Fort. Që më ma bën rrapë. Fort si guri për Çka do kraj. që bëj? Si i bërë cuk të bona. Për kraj, po bëj po. Shumë po du me pa që shumë kishe për krah. Po, ti po, ti e bëj. Çfarë pune për shembull po don ti me pas? S'pe di bre, a beson, e, kisha shtru fasad t'jashtme në shtëpia bre, kisha përthukua si skele. Në Trepç bre, punoj në Trepç, kisha punu. A, shtru asfalt në logj. Me vozit shleper, Athinë, Sofje, kush se ka e. Me punu në atë venin ku ja u kthejnë kinezve mallin. Qa jam kisha pëlqy pak a shumë. Kisha mujt pasha nonën me anis një kalo, pi, pi, as me punu në Vranjavc, a beson? Me punu në ndece, me zbut ujq, që, me një punë që ka adrenalin, që ka atrakcion, që të bën për vete, që të shtin me jetu, që ka. A pe den, Ha? Po. A pe sheh që s'po të pëlqen? Kush s'po më pëlqen? Krejt që to që ti thash. Krejt po më pëlqen, edhe ti po më pëlqen. Që një kroh, që të përkroh. Qysh apo thom, qysh apo thom. Në Antarktik me bo me shku ti, me bo me rrit pingvina, unë ti rris ata. Unë ti përkuni, mutën ja ha aty, veç ti me punu. Po, veç. Po, ai, pse? Faleminderit, bre. E kem ditë, e kem ditë edhe për që ta du. Kallzon tash ti qa po atë me më kallzon, më fal. Kallzon krejt. Se unë veç po foli. Jo, nuk e di. Me më vra nuk më kujtohet, për besë jo. Që e luliet, se erdhë. Mirë Roma, është e mëruar pak, si jeni? A jeni? Lule, Adili, Adil Lulja. A, mirë, gëzohem. Edhe unë. Gëzohem, po. Ibrahimi më ka folë shumë për juve. A, vërtet? Po. Të them të drejtën, më ka folur edhe mua për ju shumë, mm. Thoshte Lulja ashtu, Lulja kështu. S'ti bësh? Po. Ja. Që më rri heshtur ashtu o brut. Po pse më na shikon vrëngër? Ko gjë be kryt po më dhem diçka, jam me një farë gripi edhe jam unë të prek, jam dhe të më vjen një farë supe. Vazhdoni muhabetin jo, se Lule që atë telefon, atë ma jep në urgjencë familjare diçka. Telefonin ta kom dhënë më herët. O, Ibrahimi është pak pa disponim shka ku jam. Aha, a, sigurisht ka humbur torur ashtu duke të pritur, jo duke të teleisur, jo prit derisa të fendiratem ashtu. Po, që ti bësh, kështu janë këto qeftet e reja, që ti bësh? Janë qefte që i kanë të gjithë. Qefte? Qefte. Qeft. Qefte. Po, Qef. Ah, Ibrahimi koxha shumë i paska folë për mua, po? E, po. E, a muj me ditë, çka, çka ka mujtë me thonë? A, jo, kjo është, këto janë çështje konfidenciale, kështu etika e profesionit tim nuk ma lejon që të flas hapur. Mirë dhe pak diçka. Po, pak. Hm? Si? A, dua ta shkërmoq muhabetin diçka tjetër dhe pasi m'u kujtua një gjë shumë interesante dhe me, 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 me shumë kuptim. Ibrahimi më ka shpjeguar se ju keni probleme me nënsqetullën tuaj të majtë e cila djersitet shumë shpesh. Ndoshta e keni trashëgim edhe nga baba juaj, nuk e di se siç thotë edhe ky, baba juaj domethënë ka probleme me rrollkën e tij e cila në anën e majtë rrin e lagur kështu. Ibrahim? Ibrahim, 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 çka Ibrahim, Ibrahim, çka? Hajde, a piqini nonën dytë? Hajde qini nonën, hajde se më keni lodhë, edhe ti më ke lodhë, që të më ke ardhë? Edhe ty qifsha doktor rrollkën e nonës, që s'ki tjetër muhabet pas për, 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 për rrollka me folë. Jo, Ibrahim, doja ta, ta relaksoja Po muhabetin. të relaksof nonën, kokën shpinë të relaksof. Hajde se më keni lodhë. Shiko, është pak tip impulsiv, ashtu, do t'ju pyes diçka, a mos ju kanë qëlleshur ndonjë para kështu se kisha harruar të njëra në shtëpi? Po. O, ku je more ti? A pas ke bo femën, a? Po, Ka pëlshu, ka pëlshu, nga mu, në lëshu qi nonën krypsyve edhe i, therja, kur mos ja sjell telefonin, nga mu, ma mirë ta qëtë, basri. Po jetë që në ma mirë sa sa ku mytë në i kanë. Kush o ky? Kush o ky? Ku mu i dhe ka pru vërshima, me vërshim orë, se ky nuk është nuk në gjunë, se kom po era, por, ku po ma ky ma garë? Shka tham? E, a shkoja? Ku ku mu ku? Nora mu kujtu lajmi keq? E di. Mu kujtu lajmi keq që kom pas me ta kallzu. E di, bas, krejt, po don mu do me mu, po diktosh ashiqare. Jo, Nora, mos bëj garë, qysh mu do pe ti, qysh mu njeri mu do pe trupit vet. Qështu? A mundet me, unë me ikë edhe me met vetëm këtu, s'bo, Nora. Jo. Çka se me shti në ethet? Ja, be, Nora, be, Sadiki edhe Ajteni janë në ngri. Qysh me maqini keni gri ato senet vogla, Basri, a? O, jo, po s'ko maqinë, unë janë janë ngri, po thom janë bo akull. A ngri. Po, o, be, Nora. E qysh? E, qysh, e ma gare, e Jamesi se ka, se ka nxej ambasadën prej vitit të ri deri ka. Me pas pa, be, Nora, qysh janë përqaf, si, si në Titanic kanë me kështu. E qa, qa ju ke bo? Ku të po janë? Ja dhash nëntorit. Është në kluna e dejnë korrik se merr vesh desa të shkrijen ata. Mjesin që aty. Çka më ka? Kallzoja gjithë polic, çka e konë të bo me druna aty? Shko po me marrë drunat me, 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 me rritur te. Gjithë polic, a na len shkujmë te shpia bre se ti peshe edhe vetë shë puna. Jo, jo, njerë do të me marrë deklaratën. Kush je ti? Po, unë e bre, unë jem ka qu, o, gjitina, ka thonë ti bre se dukul djali më desh me dalë me njek, qështu ka nerike. Ti çka po ba këtu me këto? Qa ki këto? Kur, kur që bre se kam bre qështu kush e re mas kush e rinit, met edhe që më ka met në dorë qështu. Ta dylbit? Sa dylbi? Qështu po thot? O, ku me dit këtu? A, a po, o, ka njerë hyp në për lisa kë, e unë e s'unë e gjojmë, do të me dalë me këshyrë. Bile, në ditë qështu, pat hyp, më e kemi ra ku mu, nësë për ditë shëngjegjit. e, a, a që për lesa, atë shkojmë na se bre, ti peshe që edhe djoli pak, ta shumë mërdhi pak e ftoft peshe. A u bo pasuli? Po, po, zemër, po, pasuli, po, që së bo pasuli. E se, kë ka unë. Më shu tu kusim penal. A beson që shpesh më hidhet tesha për një strajc edhe më ja thirr pik nate pik tuit. Seriozisht. Bile edhe me mujt edhe doganierat mi gjetë në gjumë, që as vul daljes mos me marr. A i ki pa që është liria si husky? Syt, një bar një kuq. Me që zoti nëntorin me shku dej te mjeku. Mjeku një herë e re, e tani kanë zë çfarë smunje ka. Bile, bile, a di që ditët mjeku, thot qysh ka ditë nëntori ma ardh dej te hospitali vet. Çifti tia, o ta djek edhe ultrazonin. E kush më keti? O, nuk kisha mujt be me jetu në banes këtë botën më ma fal. O më dhimen bile ata njerëz që si kanë bile dajt në katun. Kosovës i mungojnë karnevalet e mirëfillta. Ndryshe është era e ahrit, e ndryshe është era e pluhnit të asfaltit. Ndryshe është me ta prish gjumin Hilti, e ndryshe është me ta prish gjumin defat e kojshive që kanë da vade. Dhe Ka sum qoj zoti ngrac po m'vrani doll. Vjen nusja dajës ka dale nut. Terr, hec në maje të gishtave, ta qel gojën me një zhele, qklak. sipër. Lirina di që i kisha myt. E kisha rrëzu një shpi me bager. Unë i kisha gra bagerit vet, që as mos me di që Liria o mrena. E as llogari s'i kisha dhonë kërkujt hiq bile. Ka njëherë u mëdhimët, ka njëherë e du, ka njëherë O ja kisha çalamit kryt për betoni. Bile ka njëherë thom qu bre vesh o nëntor se do mu smu, po s'po m'ngon për veti e ka. Ja, ja, për lulën mos më vet, se s'jam ka du me fol. Fleta mesi ta shkyet a shkoqët. Jo, jo, unë me krejt kolegët kom raporte të mira për besë, pa marrë përjashtim, rri me krejt, s'prish problem, hiç s'prish problem, po nuk muj ma shumë se 2 minuta që kaq seriozare kom, që si edhe natyrë. A e di që kur u nda Basria pi Gjinit? Klas tret. Bile kallzon baba shpesh, pushim gjatë vike pi shkollës m'u furnizu. Bile ka ndodhë kur gjyshja ka shku, ja ka zgat Gjinin me tomël te dritarja. Bile njëherë Nezir Klyshi e pat rrok praçkë tu menu që o pllum. Edhe klima se, që është shumë mirë. Mas pari, i kam disa ankesa. A hala nuk e ke ndreq nxemjen mrena? Nuk është problemi aty se siç pe shihni sot i lumi e ka nxe, e ka bo pranverë. Nashta bile qështu e shtyjmë te ka korriku dikur, ha? E çka na ke mbledh pra? Mos ja tesh fort se të kthejnë suharek. Ndrani doll. Një mut. Problemi është që dikush prej juve ka gju sene të forta në gocë. Gocë apo shule, qysh do që i thoni ju se më duket ju fiset primitive i keni hala WC qenef atje në oborr. Eh, shku ka gju sene të forta aty, atë sen as lukthi balenës nuk ta tret. Nuk jeni normal bre. E dini që mas pari, në atë gocë, i të me pas parasysh se çka ta nxen goja, ta nxen edhe, ha, goca. Çka s'ta nxen goja, s'ta nxen goca, s'ban senet e forta, marrët me ardhë. Vallahi Xhemal me hesap nëntori ka gjue letra të forta s'ka kush tjetër. Mos ka ra ty bishti pa hiri, dhelpën. Edhe qysh po thom, lëkurën rrojt e shpia, mos hajde këtu me ndru lëkurën, gjarpën. O veç e Xhemali që të se... As ti klepe, as një zo! E një normal bre. Mas pari, mos më detyroni me shku me jam instalu në kamera aty në banjë edhe me këshyr juve çka po bëni aty, po preni pula, apo shtini sene të forta, shule, morët me ardhë. Po du me ju njoftu unë juve me Basri Shtëpjakun. Ha? Say hello to my little friend Basri. Nejse, i qatë sen se po na prin. Pasi, okay. Pak nashta është edhe vonë me implementu këtë sistemin amerikan në fiset primitive. E, po du me ju njoftue edhe me bo një kërkesë të lehtë ju. E, cili prej juve e ka bo fajin, me qitë një hap përpara, edhe me pranu, edhe unë po ju premtoj që nuk ju rrehi as kurgjë, nuk ju nuk ja ngrehi flokët a diçka në kësi sene gjeste ju. Hajde në mënyrë civilizume. Asnjoni. Mirë, atëherë po shkoj me planin e dytë. Basri, kur të nxjerrsh ti atë bllokadën e fortë aty në zhule, vjen ma bjen mu në zyre, unë e marr edhe bëj ekzaminimin edhe e marr vesh se cili i këtyne ka bo fojin, edhe atëherë në këtë rast unë me dënim e, juve ju pasoj me um, një a, 100 kamxhiqe shpinës. O bo, shak, shak. Hajde, që të ne hopin. Prap ju. Mirë, dorë t'juv. Lirie, ty atë recepcionet, dhe që u ankojshe, a, ku e recepcioni, ku e recepcioni, ta këna në rriq. Ue, Ha, pa, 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 pa. Veç ki me instalu atë farë telefonin fiks atë edhe u kry kjo punë. Qëre, që s'den, që ku e ki Basrin, vjen të një man edhe u kry kjo punë. E, jo dë. Lule e bra, që qa po jo tham. Keni me shku në zyra atë, me ul pak dritat, me lëshu një muzikë të lehtë, edhe me t'ja nisë edhe me të lut për aplikanta se që shu ardhë puna. Që të ambasad, pas një aplikant, e veç me t'ja shti drynin me t'ja qi atë non krejt. Kur jemi të të shomet, që kjo le t'jetë e fundit, mas kësaj nuk ka më të shome në, kam, në këtë ambasad, këtu do t'jetë tempulli i edukimit. Mas orar të punës, mërë merë një nona të kap një luni ku të kli, çka futbolla, çka doni me tu. A në orar të punës, më bo, me një, dikon që ato sho, për pa t'ja pa që që për pak e të më dohë drejt që a u kuptu? Rregull shumë. Që kur të më kovët mu? Tële, A thash? hej, ti vjen me mu në zyre, se kena me rregullu tash zyrën tem aty. Eh, Shumë mirë, hajde tash, hizir mena. Hini, hini, hini. Hajde pasi, hini, hini. Xhemal, a kështu mujt me fol diçka? Hajde. Privatisht Xhemal. Çka je tu bo ti qëtu? Ti ja therri mas meje. Koku. E më qa. Ja, ja, sham, sham. Mama, Xhemal, Xhemal, I po, lëshojve, lëshojve pa shro. Po që është be lëshoje, ty ju ka dhe me cila, e normal. A po, a? Po, që të më më të ranu këtë. Xhemal, ti e din që s'mungojnë e kurrë. Po? E din, a, që nuk ka ndodhë në herë me mungune. Mm -hmm. A kisha mujtë sot me marrë të lirë, Xhemal, me shku. Ja, ja, bre, ja, bre, po, bre, po pse po do me marrë të lirë? Po, o, a beson Xhemal ta natën nuk më flejt, a? Beson me temperaturë një farë gripi, ma mirë të heci, sa ja unë gjithë këtë ekipe, se temperatura 49.2 më kish hypë. Ku e lash ato? Që? Uf. Ja, bre, bro, sen s'ki e Po, hajde de Xhemal, hajde de, a pishe që aplikant i gjallë nuk është, hajde lem. Vetë sën. E bro, lej këtë deng, lej bro, se më na ardhë bashkësia ndërkombëtare këtu më na po, që po vjen një aplikant për shembull, a e ditë që mas pari liberalizimi kërkon standarde. E s'tut me lajt e zgit nisht, as ist arbeit, e bro, nuk bën. Standarde? Allah ile, standarde veç kur po të konvenon ty, a? Për me, a? Po, ani çka? Që mu, po, e çka? E çka po do me thonë tash? Ani pra, Xhemal, se veç e bënë mos me sha se të kisha kallzu, pra. E na, jo, hajde që pe gjbojna. Hajde, hajde. Ja, se s'po du. Jo, që po hi me Ja, nona. se s'po du. Ja, se s'po du. E, tash mos po du, po du, e është i përplas më t'i pucit bash, më t'i pucit mitzën. Ani dhe se mas shpine s'u në mënal. Ma shpina? E, për ma shpine bë çka dush. Thu çka dush, ma mu polla. Veç në këman. O, Haxhi Basri, ka të bo? Po i nëntor? Që me realitat hec? Ja, mi puna. Pa ti puna. Ma në fund mund si, që më kam i trofti, thot, e, super, perfekt, qëto jenë tamam aletit. Nuk e ma... Nuk e ma këto të mija, shka jenë tu? Që to majonez mos më lodh, ato që ja ti kum shit për hekër. Qysh ma ke shit për hekër? Aletet e mija ke shit për hekër, a? Po çka ka lidhje? Po këtu ku kam për dhomë në torë? O, Haxhi Basri, po nuk ka ma kurfar problemi, ama ki nxerr ti mu dhomin kur më kon i vogël me donat rrymës? Po, Ani, çka ka problem që sot me nesh rrymën me donat dhomit? Kur gjë hiq. Edhe ama ashtu s'është e jotja kjo. Çka po të vi më aty? Kjo, kur gjë hiq, e, kush ban s'kon, si dihet. Jo, ma nuk thojnë ashtu, thojnë kush hon s'bon. I mut. Që ma letit shka po ta mërë me nejtë sot më... Gocën, gocën e shollës. Po gocën? E, o Haxhi Basri, je trullov dhe shka, ti s'je mirë, katastrofje, ti, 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 a je më normal, mos pata më thonë rrugës, o Haxhi Basri, ktheu të majt, Mitrovic ke tu na qu, apo nin? O Haxhi Basri, e s'ma këtu? Gocën ku pos më ndreq. Xhemali më ka thonë gocën më ndreq. Tash më kujtu kur hypa nal sa më erdhën mendimet më mirë. Po, ç'do? E, mos mu bo marë si dada dud, mos mu, mos mu bo si dada dud, po thom, a, a, a more vesh, a more vesh, ketë je trullov diçka. Ajo, tu më ngër bukë, theke, o ti njeri, qu që të bukë se di që marova për unë t'jom. I thënë ke një ditë vetë, o ti njeri, a shënë me flajt, se di që për gjumë. Ditën e mirë. E, o kupil, o nëntor, e stu! Ku ke më banjo? Gadole, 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 të, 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 veç pa, ku je nisë? Që më një të pa me stëleri, në ambasadë po ku, hizë më për rrugë. Dal, mëre, ka dale këtë korit, pse e kom qityru pa thu kështu veç për sytë Ngo mirë knena. Kjo është ambasadë. Tash e mas procedurat këtu janë qështu. Ka të bëni me hi, i shtini kundrat këtu i dezinfektoni, edhe vazhdoni tutje. Ka të bëni me dal, qofën e thejpsh. E, që s'ti shtina, pra që. E që ty be i keshti, e i shtin Antoni, shtini Gjemali e s'peshtin ti, protokolli që ashtu i bro, shtini kundrat. Njeri, a pe din punën e atij që kish pas shku në pazar, e i teket një kumllagji, veç kimi ble do kumlla. Ja. Kemi një që një galet veta, thot, ja, mëre, po çfarë kumlla, e thot, jo, veç kimi ble se të mira. Ky jo be se s'pi dua, jo se pi dën. Jo kimi marr, jo s'komi marr, jo anej, jo knej, të nxjerr koburen, ky e ti që nonën koburen, lulet ballit. Edhe ti apo më hiqesh a qiva nonën, hiq mo pi rrugës. Që? Mëre se Gjemali e ka nal. Ue, nonën me Xhemal e me ketë kush është nër to. Hajde hiq ma këto se se shti konta të kurrën e qetë. Ah, guboni, ma flliqi peshkirin me kundrat flliqta. Ja, me Ibrën, kur s'di qysh sillna. Që për shembull ti unë vete, që raport keni me të? Kurrë s'di ça them. A di qysh o Ibra, sikur naj ai bubi që janë do minaka, as je që i lidh për abori, as je që i man te shpia. Kurrfarë raporti hiq. Janë do njerëz si ken si s'ken. Ty ben faqe të fundit gazetës me pa e kthe edhe njëherë knej ka shpalljet. Ma fort më bojnë përshtypje do njerëz që, që i qesin librezat e tyne i shpallin të pavlefshme në gazetë. Kurgja hiq. Sikur naj ai kali shot, i ngreht, bën ti be, a di që kush jam une. Me bo mu martu najherë, vallaj se thirrin dasëm. Jo për naj sen, po s'um kujtohet, a din. Veç s'um bjen në men, jo që kom inati naj sen me të. Ku Basri? Ku? Qysh ku në boj? Mos e po të me të kera dhe s'po puna shole, a pse ku e kom gjitë letrën? A po? Oj, se s'kukna dhe fort në zorë. I ma punë, se. Nal, nal, Basri. A di për qysh lidhet që këtë telefon? Çfarë ki? Ose i shpisa? Ja bre, është i zyrës. Kjo pa i zyrës, po mendoj, a e ki fiks? Qysh vlle, çka, a pe lidha, s'pe lidha dhe mos lësha kunqa se s'e kam mëshën. Kush ki liria tash? E kom njet me te mu drita në tëna unë, e qëto dhe dritat në unët nër tavolin, që ko të më vinë klientat, me të duk gjemolit rap qështu të nejt najrë, ha, të levitu e pirë, që që, pse bre birë s'po më ngonë qka kije? Jo, valla që s'po ngoj. Po pse? Me ti kom te Basria. Po më shqetëson nuk o mirë kohët e fundit hiq. Parameno datë ka dalë pi shpisë ka hyp në kerr në gjysë të rrugës e ke kur po frenoj po më nerdh koma. Po më doket e ka një rrem të dëzdut vallai. Nuk o mirë hiq. Ajo dada dut si u çoke pi tavolinës mas bukës e ke hundë grep jom. Kush është dada dut? Holla Basrisë e madhja. E kom vrejtë edhe në birë ashtu. Po sha, dyn, po vinë klientat, po na bo kare, mëre, ma mirë shkon në rejsh aty, punon naj sen, në rejsh naj sen, prish naj sen, apë dyn. O, Gjemol! Hajde, Basri! Ku e më, ku e më bukurosh? Ka ma kitë zonë karrikën aty? Ques. Po bëja i gore, më pol. Uf, po bëj, shka po ta mendoj, sot i shkove? Që, Basri, një shorë, që të të kom thonë. Jo, po jo, diçka tjetër, edhe diçka. Ja, ja, kur që s'ke pas. Jo, vallai, diçka kom pas. Jo, më s'boj. Çat shule, ne që s'ki nevojë fustani. Hajt. O, jo, jo, hajt, kom pas edhe diçka, po s'po mundesh me fol. Po vjen marrë, pas ke palje, mas ne folje, mas mas ne folje. Jo, jo, ky është nëntori me Basri, nashta s'peshe toli nipi. Këto më kënejna një të kqyri ftyrën, o hajnë. Oh, nëntori, po po e garë, po e garë, po. Po i më ti? O, quk jo gjithë. Shihem, ditën e mirë. Hajt, Basri. Hajt, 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 hajt. E, o, që ky njeri kur s'pe di, është ka e lunë toshën, a diçka ka rëshit komplet. Vallaj, po m'doke që na ka shtru humorin, na të shkoqi. A ty qyr ma qerën qitë ma qajnë? Qysh? Kallzom se po të kallzoja qysh thojnë. Ku bre birë një ambasadë budallë? Ma zahmet se sot kur njec kom hek. E kqyri orën, qis hec dakikis hec. Me Ibrën kom raporte të mira kolegiale. Qaq. Po koj be se një nipit i ka le një thmi mas 18 vjete. Shumë jena gëzu. Më fal, a kena mu trajnu najherë, a veç kena me marrë hallk nëpër gojë kush për kënd çka menon? A qysh? Po unë pe kuptoj be ti Afërdit që kjo i nimon ma shumë trajnimit për me personalizua pe din trajnimin, unë pe kuptoj këto krejt, amo poshtë zotin që s'um vet mo kurgjo për Lulën. Më ka hi një, një, një shibe në sy më tranoj. A për Xhemalin kom kogja respekt. Kogja shumë, se është si, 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 si uri diqysh, si... Ej, ej. E gjev! Liria! Liria! Pa! Hej, po thiri pej telefonit tëks! Po, nga! Ruje këtë numër se kena mu knaq tu bo llaf. Po, ej, edhe ndije, në ta mshilsha veç o naj zër i madh. Po, qysh je ti? Ku? Hej, po dhe ti ku? Po a thash mëre që s'po në WC-ja, s'po në shullja? Nga, që do me shku me derdh ujë, di që atje mas ambasade të ka quba. Jo, më jo, se... Jo, jo, ti gjevre që aty ku je. Si o më dhe qaqë në zorë, thuj, vi që të herë mas një manë. Oh. Të pas kënë rishtë telefoni, po. Pa, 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 E, na, super. që po të vynë ato halete? Kuku, haletet, pse, po ta me nëjë që mërë diçka, shka po ta me nëjë, Po s'po që dihet. po të mëre? Me mbra nuk më kujtohet, a. U, mërë mas ke pas me që bloku shullën? Po, për, për. E pse s'po he bastre? Po t'jam tha mos i. Shpërë tha. Ja nuk e di, tash, tash, kush më tha s'më kujtohet me mbra, po, po hi unë, ti mas nejna. Haj. Hajt. Gjev! Ani? Qa ka, qa s'ka? Qa ka, qa s'ka? Mirë tybe. Hej, nga thuj asaj boshnjakës, ka thonë liria mos ma shkur, mos afra bezin balkon. Mëri bedat mi bo një gjamat pe ajvarit. A të mazi pllumat kam bo venin, s'ka kërë që i niq. Ani hajt, o zemrën ta hongsha. Ma rraspi e ma e poshtër se gjeva, o nona se bën. Mm. O, përshëndetje, si keni qefshitur, o, dashnorët e veternikut. Dilëm jashtë, hec jashtë, jashtë. A nuk mund të më qefshësh ashtu nga dera, dil jashtë, dil jashtë. Që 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 ditesh, hec jashtë, hec jashtë po thëmë. E çka nëse kam marrë të aplikoj për vizë, he? A me dokumentat? Po. E desha t'ju pyes thu certifikat që e lindjes, a duhet jetë me vjetër se 6 muaj apo si janë punë, se ndoshta nuk i... Bani muhabet, jo tanë ditën, unë e veç po heci që tu klloq bini, heq mos keni gale, bani muhabet që tu, a gale... Ku e ka shkon ti? Çoma derën po thëm, çoma derën mos më shti me të ofru ma afër. Çoma derën! Ibrahim, këtu po të tregoj se të hidhrohem nëse vazhdon me këtë avaz. Çoma mëre derën. Mos më detyro ta bëj be Freudin dhe Jungun se nuk kam bërë be asnjëherë në ta. Çelma derën, çoma derën. O Ibro, ka dalë bre njeri, ka dalë se njeri ka ardhë me na nimu në raport me lidhjen tonë. A, do me thonë ju dy kokëshnit marrë vesh, ju dy kokëshnit po dosta me zveti, më më trajtu mu si pacienta, o, tash e mora veshën e shumë mirë, çele derën ti, çele derën, po thëm. Ibrahim, mos nxitoni se nuk e keni marrur vesh asgjë. Unë kam ardhur këtu t'jo rregulloj raportin mes teje dhe Lulës. A po? Kam për të mirën tuaj. A po, unë e këto femën e kom beti zotnia, a po duket Lulja arë si mos me ditun e kam ja majta, e di unë e vetë, nuk kom nevoj për argat, hiq mu pi derës. Shikore ti kastravec pa fara çfarë po të them unë ty. Mos më detyro se unë di edhe ndryshe. Unë kam rahatuar pacientët e mi nga 2 metra e gjysmë me kllon pas qafe. E nuk e lërë më ty. O, çoma lokacionin! Edhe mirë, që të e kom njetë me mnu një asi pikture të madhe, dra ideja, po din? Edhe që edhe kur i sheh senet pak, si pe qëti kondi, edhe tani këtu nuk i sheh. Ujvarën e augustit, dhe du me qitë, këtu ka uj, këtu s'ka, ko, s'ka, ko, s'ka, po din? Ha? Bon, perfekt. Edhe ty mos po të qes pej pune, krejt po të qenë Suharekës edhe boll ke punua. Perfekt, super. Pse bre birë s'po më gën? Çka të që du mu ma sen? Le se po më hek stresin si fidget spinner. Si çka? Fidget spinner. Kush të jo? Ledhin to krejt. Atë shaj bën një flisht. S'po shon hiç. Ropt. Hyj, shojta. Duma. Kush duma? Quq mu ke po si basria ke rëshit kejt. Oh, veç pak moj se telefoni po m'bon. Veç një sekund. Allo? Nëntor! Allo, Ablanora? Basria nuk e ka ma qënë fiksin, bre? Jo, he nonën. Jo, be, ka i del në zonë. Oh, o Ablanora, nuk e ka ma gjithasej telefoni fiks. Pi sot ja ka marrë liria. Jam ka bona merak për atë njeri, nëntor. A o ti, a? E ti pse? Po, be, nuk o mirë hiqaj. Nga, a ma vish pak në telefon, hajt vish një sekund, zgatja. Busy, jo. Qysh? Po thom busy, busy, jo. Ah, okej, pe kuptoj. S'po don me fol me mu, fine. O jo, pasha motrën ngi, ka shku në WC me nxerr diçka. Me nxjerr çka? Qa lishin për di une, veç ka shku me nxerr diçka. Në, nga më vish pak, ej, mos e le me livrit kërkun, që që tash me njerë po nisna dhe po vi, që aty më ki? Ani hajt, hajt që të po të pres. Të unë ditën e mirë. Hajt. Hej, kush a Ablanora? Oh, po ti s'pe di qa? A si ngjoj ti abllenore, a? Ko, ko, për që të kallzoj unë, për shka jam unë këtu? Unë jam këtu pi bo senet e maja, qëtu. Ngo, tash vjen abllenora, ajo, a qa pasi ka bo femën, e ka bo abllenora. Po, kur vjen ajo këtu, që tash me fol me basein, ti bon kush s'po ngjojsh, edhe bon kush s'po di kurgjo, lyej pak budallën. Kush jo, jo unë s'po di kurgjo, jo unë s'po di kurgjo, a po din, edhe se po m'doket kita ajo e ka karabeth. He, he, shojte. S'thash që janë unë, thash karabeth. Ja, karabeth është shumë e di unë. Ja, nuk, ani, ani, bëth prapë. E, Ani bëth prapë bën. E bën. Bëth prapë. Më zdovkat. Shma lule, po tham. Shma dorë, shma dorë, po jam, shma lule. Shma dorë, oj lule. Po, nalo djem, nalo, hajde po ulëm, po folëm si njerëz, nalo. O, oj lule, kom janë nxirr kap zherrin veç zham. More ti i qofsh falë kësaj lule, se unë të kisha shkërmoqur. A, me di që të thot me shto shkërmoqur, ja kisha nxirr shpirtin. Po nalo, po nalo, po nalo, sa dojla kur sys mi shema, nalo. Ja, ja, unë po ndalem, unë po ndalem. Qa po, u, qa po ndalesh ti, a peshe lule, a qen? Qa po ndalesh ti, a peshe që që po nuk ka ardhë me na, nuk ka ardhë me na pajtu lule, a peshe, a peshe që ka dënë me na hin mes, që shto ka pak a pak ky, të merr ty krejt. Je duke më detyruar të bëj me Freudin, që nuk e kam bërë be kurrë. U, Freudin, nonën. Lësha mua. Xhemal! Xhemal! Qysh ka gjeta? Gjeta problemin. Që kështë janë, po se? Kjo problemi që ka shkaktu problemin në kanalizim aty te te ky. Çfarë ere? Çfarë ere, po, s'po ni kurrfarë ere? Po ti s'po ni se i kishti, i kim shel hundë me pamuka. Uno. Po që pasaj? Çfarë ere, më kjo? E është pak, ti që i mas pori, qka o kje, kuna o kja? Që, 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 uff. Që ku se këmisha jeme këtë originala? Këmisha, si këmisha jote? Jo. Mos është këmisha jote, pasre. No, jo, më kone jeme e kësha pos vesh. Jo, më temën e kom shtinë maqinë. E kom shtinë maqinë temën. Jo, më ka fshjell në për shpiti, ka s'di, ma kam di ka osë aty. Kurva e. A, unë dhe tash kur moq bulqizën nga Peqini. Ja, e di qa e kam thu. Ja u kry, unë e eca, jo, ne shumë. Ka dal, ka dal, ka dal, ka dal, lule. Çam, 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 ka dal. Tani nga dal ti, ë? Nga dal tani, s'të ban. Pshële ti po thom. Ka dal, lule, që cu. I qofsh falë kësaj lules, se ti kisha futur kokordhokat e syve brenda. O, ma këshe fut se s'po bën me shoh, se po Ja, shaj, shaj, se e ke nga natyra ti të shas, nuk ke, nuk ke kulturë familjare. Mshele ti, ti Po, e mshele, mshela, quj. mshela, e mbylla unë. Ti, ulu që atje kina me folë si njerëz, hajde. Ane veç heq ma që ta lule, po thom. E, more egoist. Ha, egoist. A më s'dashtë me ta da gjysën e lules, se ju intelektual qështu, qështu jeni ju, qa s'pritet pi juve. Mëre, se E që tash, a pe mshilni dytë, seriozisht e kam, apo ulni që aty dytë, edhe po folim si njerëz, hajde. Vis jam pak keq me temperaturë se të kësha kallzu. Unë jam pa qefitur nga gripi pak se ta tregoj qefin. Oj, gjef pam po si zëj, në recepcion, o, metek, hej, hej, shtini më kundrat? Shuj si të furi! Që është të dejt të adaptona me punën e re? Basri? Ku nona, çfarë ere me kështu? A qia bylbyl nonën. A shojta? Dulla.